E ka besimi ta besosh të panjohurën. E panjohura, o? E ke pa Zotin jo. Ani ku p'i beson? Prandaj, unë e besoj të panjohurën. Se, pse e besoj të panjohurën? Se çdo gjo që më rrethon, me nipe e mesa e 25 herë jam gjysh, asnjë qorr, asnjë sakat, krejt të mirë, krejt janë shnosh, krejt janë në urdhën e Zotit, në familje, i këqyrin gratë, fëmin, i shkollojnë, ngojnë mas fëmijëve në 24 orë. Ku ka më ma mrekulli se kjo? Nuk jam veç familja jeme, se jem të shkollun tonë, po, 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 se pejni do komandon të atë të shkolla, ne më kanë hinë në gërdi të livdu fëmijën e vetë. Pe po të më po. S'du me livdu, atë me livdu veç jau rrit menën, ata i kanë mirë punë. Basalili, kishe një të mirë që çdo ditë, po thuj se rregullt, pe falë që sa bojnë edhe po Po, po, unë origjinal, unë nuk i iki kurrë aty në seneve, hiç. Kurrë në jetën tem s'i iki, besimin tonë, mu, unë jam kundër atyne, besimit islam, që ma prekin Nënë Terezën, veç s'muj se i vras. Edhe shkoj në xhehnem, fill, që më ngusht. Ma prekin Skënderbeun, ma pa prek, nervin ma prekin, veç s'muj, ma, ma prekin Pashk Mërturin, mikun, vllaun tim, shokun tim, mi prekin shokët e mi që i kam kësaj dhe besimit, veç s'muj. Ne jem shqiptar, besimi është frymëzim shpirtnor. Dikush e ka e bo kryqin e nin veten mirë, dikush bje shahadet e nin veten mirë. Qa kjo të keqe më vëlla këtu? Pse po hin njerëzit me këtu? E ti ma thoni sen interesant kur bisedum kështu në biseda private thotë që domethënë kur ta fash sa po. Jam shumë gjithë ditën nina i lirë. Po. Nina i lirë, këtu është më duket se mi hek 100 kg për shpinë. Edhe po që po lexojshe shumë e kishe lexuar. Jo, e lexoj ka pak. E kishe lexuar edhe Kuranin atë ka. Po, e kam lexuar edhe Kuranin, e kam po. lexuar edhe Biblën. Po. Që don këtu në shokëve ju kallzoj edhe për Biblën edhe Kuranin. Për Kuran mu më interesat, kalon bresa me që jemi, domethënë prag, pothuajse të muajit shenjt Ramazan. Dëgjon. Unë nuk jam naj besimtar me një anë, veç Kurani është nuk më taku vend Kuran, Kuranin ku më harru me ta pru. Po e di. Është shqip, as një fjalë arabisht s'e ka. Edhe thot një ven aty, e kimi lexu, e kam të nënvizu në aty, thot në qoftë se je i dehur, mos u falë sa ti i dehur, po kur të kalon dehja, ktheu e fale, falu, ose lutu. Ktheu lutu. Do më thonë, në Kurani e jap, mos e prek një bubret si munësh, mos e shkel, se është krijesë e Zotit. Këto janë gabime që i bojnë ta. Nuk janë me ata more që shkojnë aty hoxhallarë që rrejnë shkojnë thojnë aty merre vajzën e mizës e merre çikën e tezës e merre këtu. S'ka ashtu hiç hiç. Qa ka hoxhallarë që i ka shumë hoxhallarë janë dek me flamur kombëtar në dorë. E vërtet. Tash ta shkojnë me vasin flamur të Arabisë të ta mlojnë aty xhenazën. A kine, a kine domethënë naj hoxhë që preferon ti? Të ka shumë hoxhallarë që i Për shembull një unë që mujna me cik sot, sot për shembull. Për shembull doktor Shefqeti, çka mendoni për Cili është po? Shefqeti është një burrë i mirë për mendimin tim, gjë të keqe nuk ka. Me fol për Shefqetin duhet me konë nivelit të Shefqetit unë. Ose me fol për Ibrahim Rugovën duhet me konë nivelit të Ibrahim Rugovës unë. E me të jam nivelit tina, unë s'muj me fol. Po jo, në aspektin po, po në Në aspektin moral e ka punën e vet, Shefqeti, Kush, i kush beson, e kush e don, e dojnë, e dojnë që ata që e dojnë, Shefqetin e dojnë. Shefqeti ka një vagan libra, ti s'munësh me ja mohu atij. Po. Po ka hoxhallarë të mirë që i thot që nuk ka, që u konë në luftë, që u dek atje, që ka thonë por ata Po, ta jap dinjën se ta jap drinin. Po, po. Po, që është e vërtetë. Do më thonë, ku ka e Bërdyna? Mulla Zekë Bërdyna. Mulla Zekë Bërdyna. Po. Do më thonë, na nuk munduj me mohu. Kemi prifta, unë kam një, kam shumë prifta e shok, e kam një mik timin Don Viktor Sopin, e ku unë për no... E përshëndeshme me dorë të gjisë, unë e kam shok. E ki? Po. Edhe kam... Vllavi Don Mikilit, po. Edhe unë, don, po, Don Viktorin e i kam shumë njerëz që i duhet, që i kam respekt, unë në dashmi ditë, parën ditë, kur të Ramazanit një herë e kam bon te Pashk Mërturi. Ma ka bon iftarin si ku na... Një me Ramazanin për një nëjshë krejtë Po gjithë një moj... Që sa vjetë? Po e vallaj një 30 në ashtë i ka. Të bravo, dragë i vite. A po gëzohesh që po t'jena ju? Po, vallahi. Po, a? Po, se e di vetën pak ma mirë edhe... Shpirtnisht ma ma letë. Shpirtnisht jam ma letë, pak edhe këtu nuk është. Këtë më pëlqy edhe, çdo gjë më ke pëlqy, po veç një sens s'mu ka duk fort. Pse bre? Një farë, një farë avokati që e kena pos në këtu në emision për përkrahshe burrë. Cili është ai? Është një farë Gazmend Dalila, është i, i Drenicës, që ne, ka Drenosi, Drenas. Po më, e vallaj... Se ku me ditë farë burre, po nese? Jo, vallaj, e, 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 Nga, ti je një farë djali ka gja për dreqi. Po jo se ai go. Ai po shok me Sami Lushtakun tash dale kish. Ai me Sami me Sami nuk ona. Po, po tash tash shok jo, po. Po ai ka një një të vjen në po. shtëpi, po më kanë ardhur njerëzit në shtëpi edhe ata që si du. Po unë e mendoj ai djalë më të mirë në Drenicë nuk ka mendimi im është. Është një djalë shumë i vendosur, një djalë i fjalës e i besës. Edhe jum gëzu se e kanë majt një 6 vjet në stres, tu i qitë gjithfarë poshtërsie. Po në me i kishë dalë, tash ka dalë pa fajshëm. U dalë, do më thonë, e ka qitë apeli, ka kërku falje, e ka qitë apeli, ka thonë të kërkojmë falje se s'ki gja. Pse, ke, ke, ti si mas e ke dashtë me bo kryeprokuror? Po jo, s'kum dashtë unë, kanë dashtë të tjerë, unë s'kum po ditë, po, unë kam thonë, unë si mas një veni që di kum prekun, Edhe se hala besoj që ajo ka më kryeprokuror nesër. Po, Nuk e di, mendimi im është, që kështu u konë, ani militant, A u konë veterani u UÇK-së, a u konë preme veterani u UÇK-së, se këtu the kështë të që... Po, u konë. U konë një djalë i ri, thunë, unë, e se na i kemë si miq ata. S'po di kujna mi besu pa Calil, mu po më thënë që dhe me thonë familja ti edhe ajo konë Serbi, të na kanë orë, mas luftës ku unë miki i ka prunë, që ta është buru, s'po di. Vëlla, o që të po thuj. O pasha zotin. Ai s'ko të bëj me, me luftën. Ibrahim Rugova, si thëshin, e shite, e shite me Serbinë, e shite Kosovën, edhe me imperializmin amerikan u bon, e shite Kosovën, duhet me vra. Gest janë bozhurista. E, ai djali, ka the atë ai djali që që kjo avokati, se po, po Gazmendi, po. e, oj Serbisë. Po këta ta bojnë nonë Sllavicën, veç me të degradu. Po e kishin një me interesant edhe një detaj që dule që të dëmon, pse ke thonë që stërgjyshi i Hashim Thaçit është... Unë s'kom thonë, po? kanë thonë, kanë thonë mediat tjera. Çka? Kanë thonë se Hashimi, Hashimi, baba i Hashimit, babgjyshi i Hashimit, baba i Hashimit e ka emrin Haxhi. Haxhia i Sinonit. E Sinoni i Radislavit. Radislav Daniloviqi flitet që është një kishë dhe unë nuk më thotë, po thotë Mulla Ibrahim, Mulla unë koni Mulla Mulla Abdullah, Mulla Ibrahimi i, i Mitrovicës, që ajo koni prift, e ka marrë një jevge, edhe ajo jevge e, e ka leqit, e ka leqit ajo e, kisha, edhe u mbet për inat tyne kjo u bon musliman kënej. A është kjo a sa? Emri, emrin e ka Radislav Daniloviqi. E të që ka po emrin shqip? Isuf. Më duket Isuf, mos gabofsha. Po, Si kam. E tash, unë nuk i kom thonë ato, ja kam thonë njerëz tjerë, unë i kam lexu, edhe ja kom kallzu atina, je nipi Radislavit, a s'je. E ke po pyetje. Po më në veç a është, unë se di, se ti më më vetë mua je nipi Radislavit, unë të më pasha zotë, ja. Po. Unë jo nipi Halil Bajraktarit. E pse Gazi the ke që, dhe më unë kërë konë këtë studiot tonë, the ke që ka ndesh më më gjujtë, më vra, është, unë e kom po në farë një Unë nuk e di historinë mrena, veç e di që I ka thonë një komandanti, i ke marrë një milion e gjysë marka, edhe ky gazi, u ko, në konak të gazit, ky gazi atë më duket u ko 18 vjet, a 17 vjet, ty bendiu ko i ri, po.